Du kan sjunkje tog ikke bare til. Men det gikk da bra alle den. Og nå gav lemme om morgenen, den bodde jeg. Slå hun med kate, slå hun zulu. Man strøy til jeg, til intrigoj til jeg, bukkes! Sa ikke, men bare hun, si kunne kafsje dhe dhe skam. Ne një majmun, së do të në perspektiv jemi. Ne si jemi kurkushi, shdo gjë është kryur asisht. Ne jemi kotësisht, mund të linëshim kudo, lindëm Shqipëri. Vilë sa të dush, bon zulum sa të dush, bon krime sa të dush, mashtro sa të dush, hidhja tjerë, se për vdekje kemi. Vdekje që do të thotë në fakt? Që ose do të dëgjosh originën e kuptimit për okupimi më i madhë në të botë, frika më e madhe në të botë e njerëzve shke vdekje. Që do të thotë vdekje në islam? Vdekje në islam nuk do të thotë zhdukje. Vdekje në islam do të thotë t'i lesh gjitha ato që ke edhe t'i kësh në vend tjetër. Në ditë që vdiset, ke i madhi zot shkohë. Vdekje në islam nuk do të thotë zhdukje për ershëm. Te e thot një jo besimtar. Te e thot një që s'ka lexuar as i rresht nga feja. Këtë e thot një person që s'ka lexuar një faqe për pejgambert. Këtë e thot një person i cili s'është thelluar asnjëherë në meditim logjik për sa i përket kësaj bote dhe botës tjetër. Ku është ai i cili është i thelluar në ato që na mësoi Zoti e kupton qartë nga Kurani i Pamlar që vdekje nuk do thot zhdukje. Vdekje do thot kalim nga një fazë në fazën tjetër, po fazën që le i humb gjithë. Dhe në miliarderi kësaj dynjaje, kur vjen me u largu nga kjo botë, asnjë grims, asnjë lek të vetëm nuk e merr. Kurse në xhenet, ti i tha, nuk vdesim më, edhe nuk dënohemi këtu. Inna hadha, i thot pastaj, inna hadha, kjo që po të them, është fitorja e jashtëzakonshme. Madhe motër, të bega të ofti madhi Zot, çdo fitore, çdo gëzim, çdo haritje, quhet fitore mesatare ose e vogël. Gjëja më e madhe, gjëja më e bukur, gjëja më e shtrenjtë që përmendet Kur'an si kulmi i suksesit është fitosh xhenet. E mbyll ajetin, e mbyll sura Safat, limit li hadha, tha njerëzit e mirë në këtë garojnë. Njerëzit e mirë në këtë punë garojnë që të fitojnë këtë që quhet xhenet.